Kur kam fillu me punu isha shumë i ri, edhe normal, djersën të ndetë dhimbët më shumë. Absolutisht. Se kur je fëmi i një prindit pasu në ato leke dhe i merë dhe i hargjën edhe nuk është, unë diqysh, edhe pse i kom pasë gjithat mirat, nuk jam mësu me jetu me shumë lukës si i ri. Pa. Jam knaqë me atë qëshnin tem, me rrethin tem, me fajmë drejnë anën tem, sa jo mi ka kursu i lek. Gjithë mund jam vonë lek në anës tem. Edhe Ermali sot e kësaj dite, sot e kësaj dite, lek vazhdojnë ja qonën e shpi? Falaj kur të martuat njerë, ndrojnë gjara. Kjo është një dragogitje shumë e fort. Një dragogitje shumë e fort. Ermal, unë i thash, kur u martova, se unë gjithmonë njetë për diqme, jo e dini që kam qef me shty ditën, me batuta, sepse me qesh është mirë, sepse na zgjat jetën. E mora në telefon nanën, tam kur dola në shpinë veti, me Arianën, unë i thash. Nana jam thash ati sa shumë dënusja jote. Halum, nana, thash e ka qitë fotografin të anë në dhomë gjumit. To si më në dhomë gjumit fotografin të anë po. Tha pse? Thash sa herë qohet mjes, thash pikado, thash edhe në lullet bolë. E dhe më the gari ona, heshtë më edhe i kësë të më në uqi për një më thash. Se si le një. Ermal, ti ke shumë vite që jenë në industrinë e muzikës. Ej, përshëndetje nga unë Romeo Vesaj, për më shumë video nga Më Lërë Të Flasë, mi afton të klikoni këtë linku këtu dhe mos harroni që të bëni subscribe në kanalin e YouTube të Top Channel.